Përshëndetje edhe për juve. Patët mundësi, besoj të ishin historjet e publikuara sonte në Kiks dhe skenaret e viteve të kaluara, e së kaluarës, po përsëritën edhe tash. Cili është komenti juaj? Realisht, nëse ndalemi tek historia e por, ku janë lidhur marrëveshje për shërbime të veçanta apo kontrata mbi vepër, është, si më thonë, është një pandemi apo epidemi që ka vazhduar, një fenomen i cili ka vazhduar në, edhe në komuna tjera të Republikës së Kosovës. Dhe vazhdimisht është kritikuar se kontratat mbi vepër nuk duhet të lidhen apo nuk duhet të rekrutohen personat e saktuar me këto kontrata. Pastaj, kur ndalemi tek kjo historia e fundit, me të vërtet është kogja shqetësuese, për shkak se, si që dim, shteti Republikës Kosovës nuk e ka asnjë obligim me imbojt në punë personat e komunitetit serb të cilët nuk vinë në punë. Ne e kemi një marrëveshje të Brukselit që ka pasur për qëllim integrimin e komunitetit serb në institucionet e Republikës së Kosovës, duke filluar, si që dim, në institucionet e drejtësisë që tashmë edhe aty janë larguar gjykatës e prokurore, staf mbështetës serb, po ashtu edhe në vitin 2015, kur ishte lidhur edhe një marrëveshje tjetër mes Republikës së Kosovës dhe asaj të Serbisë për integrimin apo punësimin e disa e stafit serb nga komuniteti serb që ka pasur që marrëveshja është quajtur domethënë e mbrojtja civile. A ka obligim e Republika Kosovës në këtë rast? Asë një obligim fare nuk e ka, për shkak se pa marë parasysh nëse është lidur një marveshje apo jo, ideja është që në momentin kur këta të punësuar e lidi një kontrat me punëdhënësin, me ministrit apo digastiret për kotëse, ata i nënshtrohen ligjive të Republikës së Kosovës. Dhe ligjive të Republikës së Kosovës parashohen që mos vijushmëria në punë është shkelje disiplinore e cila duhet të sankcionohet. E cili është sankcioni më i madh për këtë gjë, pa tjetër që duhet të vijaj shkarkimi tyra apo mos ekzekutimi pagesave të tyra. Lavdim, ju e patë që në komunën e Zëvëmi Butokut pra janë marë 100 vetë, në një komunë të vogën janë marë 100 punëtorën me kontratë mbi vepër. 80% tyre janë sërp në thënë të komunitetit sërbi, përkasi komunitetit sërbi. A nuk është e madhe një shifër e tilë për 100 vetëve për një komunë kash të vogël me të mera në punë njërët pa shpallë fare konkurs, sepse të asfigojmë që edhe shikuesve, kontrata mbi vepër në nënkupton që njërët vijë në punë pa shpallë fare konkurs publik. Do thëtë përzgjidhe nga vetë zyrtarët komunal apo ashtu si që i ka para pa komuna. E vërtet, kjo është një fenomen i cili, do më thonë, është trashëguar për viteve të kalume, por nëse është edhe në rostin konkret, nëse 100 të punësu janë rekrutu në një farë mënyrë, apo janë punësu vetëm me kontrat mbi vepër, atëherë realisht është qetësuese, për shkak se kontrata mbi vepër kërkon që puna të jetë specifike, e cila do të jetë ajo punë specifike për këta zyrtarë, realisht nuk dihet, për shkak se nëse është punë specifike, do të ishte për, si më thonë, për 10 persona apo 20 persona. Zotëri Makshani, po jo për 100 të tjilë. Zotëri Makshani, pikrisht të duat lidhem. Në deklarimin që e tha në punë si në komunë, a e përmen një faktin që zyrtarët kadastral, të cilet kanë marrë me punu, tha nuk din me bo punën. Kontrata me bive për është nënkupton në fakt për t'i marrë profesionistët që e din me kry punën për një kod saktuar dheri sa të rekrutot stafi i regullt. A ka bazë, do shta dhe përhetim këto rast? Realisht po. Imbetit prokuris me përcaktu nëse ka posër shkelje të procedurave në rrasën konkret, edhe nëse nevojat e kësoj komune janë që ti punësoj 100 të punësuar mbi kontratë mbi vepër. Pra, si ka shkuar procedura e rekrutimit të këtyre personave, a ka posër, si me thënë, se edhe kontratat mbi vepër është mirë, nuk është obligative, por së poku duhet të vendosët një njoftim në faqen zyrtare të komunës, apo duhet të ketë një paralajmërim prej anës komunës për
kandidatët apo të kandidatët potencial të cilët dëshirojnë të punësojnë në komunë, për shkak se janë kontrata me afat të caktum dhe nuk mund t'i jepën në një farë mënyre çdo kujt pa e ditur, pa posër ekspertizë të caktuar. Pra nuk mundet një kontratë mbi vepër pa me ju thonë një kandidatit caktum pa janë johër ekspertizën e ti. Ndërkohë, në faqen e komunës nuk është publikuar pra asgjë deri më tash dhe është totalisht jo transparente. Pas këtij emisioni, Lavdem, pas këtyre storjeve të publikuara sonte ku e pam pra që ata persona nuk po shkojnë në punë, nëse shkojnë dhe e shohin në mëngjes nëse ju ka ardhur kompjuteri apo laptopi në punë, nuk është orari punës dhe ju e that se sanksioni do të ishte largimi nga puna. Çka mendoni që do të duhej të ndodhte me ata persona dhe me komunën e Zupin Potokut, këtu me udhëhecin e tyre, kryetuarin e kësaj komune, pas publikimit të storjeve të Kiksit? Realisht unë shoh këtu dy probleme, pra duhet të trajtohet në dy çështje. A ka arritur komuna dhe kryetori që të siguroj kushtet për të punësuar të cilët veti ka punësuar në njërën anë, dhe a ka arritur brenda afotit të caktuar, për shkak se me sa e poshtë në story, ata ishin punësuar para një muaj dhe ende nuk janë siguruar kushtet apo hapësirat e nevojshme që ata të fillojnë punën. Dhe në onën tjetër, nëse janë siguruar kushtet dhe ka hapësirat të mjaftueshme për të punësuarit dhe ata nuk po vinë në punë, atëherë pse nuk po merren veprimet e nevojshme ndaj tyre? Pra, pse nuk po ju shkëputën kontratat të njëjtëve, pse nuk ka procedura disiplinore ndaj tyre, pse nuk kanë filluar të gjitha këto duke pasur parasysh që në rastin konkret po i bie që janë plotësuar të gjitha këto kushte. Zotëri Makshani, edhe një pyetje. Ne të gjithë dimë që komunat veriore, pjesë e të cilëve është edhe Zupin Potoku, do të shkojnë në zgjedhje të reja për shkak se këta kryetarë dhe forma e zgjedhjeve që është bërë atje nuk po pranohet as nga komuniteti i sër, por është edhe kërkesë bashkisë ndërkombëtare. A është kjo akshëm pazar për të futur në punë njerëz e subjektit të tij politik? Këtë radhë është Partia Demokratike e Kosovës në Zupin Potok, por një gjendje e tillë është edhe në komunat e tjera. Realisht nuk mund të paragjykojmë çështjen se apo bëhet një pazar lidhur me të punësuarit, por duhet ta kemi parasysh se çdo punësim duhet të bëhet mbi bazën e kritereve ligjore, siç e parashet edhe ligji për zyrtarët publik, se a ka tendenca për pazar apo ka tendenca për politizim të administratës së komunës, i mbetet prokurisë ta hetoj mirë, po nuk mund ta paraqesim. Cila është arsyeja që një kryetar, zoti Makshani, cila mund të jetë arsyeja që një kryetar, mandati të cilit mund të jetë i gjatë edhe një apo dy muaj, të bëj gjithë këtë punësim, edhe gjithë me kontratë mbi vepër, nëse nuk është interesi i votave? Nuk e di arsyeja në fakt, megjithatë duhet ta kemi parasysh që komuna ka nevojë për punësimin e stofit të tyre. Mirë po, qka realisht është problematike është që qysh për një herë ka vepru kryetori komunës, nëse për një herë do më thonë i ka punësu të gjithë këta të punësuar, pro të gjithë këta 100 persona, për shkak se pse nuk i ka bërë përgatitjet e nevojshme, më herët me i po ku i ka mungesat, ku ka mungesë të stofit, cilat janë problemet në administratën e komunës, e pastaj me fillu me i shpol konkursët, me ku në mënyrë që vendet vakonte me u plëcu me pozita meritore që vinë në bazë të konkursëve. Pikërisht pra, sepse nëse do të kishte nevoja në për vende, do t'i kishte edhe kushte, do t'ishin kompjuterët existent, do t'ishin karikët e tavolinat e punës existente, nëse realisht do të kishte nevoj. Do të kishte konkurs publik në mënyrë që qytetarët e cilët janë profesional për të kryer ato pozita, konkuronin dhe ta merrin një pozitë dhe jo t'i bënin të gjithë me kontratë mbi vepër. Ky konkurimi disi poloshie të keqe në Kosovë. Realisht po, kjo është problemi. Lavdim, faleminderit shumë për lidhjen direkte sonte. Faleminderit shumë për ftesën. E tham pra që konkurimi